Kanë plasur portalet, është martuar Hati, ça po ndodh me jetën e Hatit, po si mund të martohem unë pa u feju i herë. Plot portale po ju them, plot. Meqë doni kaq shumë që të fejohem, dëshira juaj urdhër për mua. Hajde, hajde më të shpejt shpejt të gjejmë fustanin tani. Hajde shpejt shpejt shpejt. Nuk e di pse paskam emocione për të provuar fustanin e fejesës, edhe pse nuk do fejohem me vërtet. Erdhëm tek Celestia për fustanin. Sa vi këtu te Celestia, shoh versione akoma dhe më të bukura, por për fejesën time, me thënë drejtën, e kam shumë vështirë të vendos. Ky fustan i zi duket kaq bukur në trup dhe të gjitha fustanet këtu tek Celestia janë të qepura me dorë dhe nuk i gjeni në vend tjetër. Okej, ky fustani deri tani është më i bukuri, unë e bëra zgjedhjen time, por hajde nxitoni tani për festa sepse janë me data. I kanë zënë. Siç ju thash, unë nuk po fejohem me vërtet, por e sigurt që burri i ardhshëm po të më shohi me këtë fustan nuk do thonte jo, por do më vente unazën direkte te gishti.